shkruan me robazë. Salibëri shamë në fund doli në origjin. Përpjekja e tij artificiale për të nxitur një debat për bashkimin me atë pjesë të Partisë Demokratike që nuk e pranon rikthimin e tij, mori fund dhe sot ai u kthye tek identiteti i tij politik ndaj kundërshtarëve, përjashtimi. Në gjithë historinë e tij politike 31 vjeçare, përjashtimi i kundërshtarëve ka qenë identiteti i tij. E ka nisur këtë me Neritan Cekën në dhjetor 91 dhe për fat të keq brenda PD-s kjo histori ka përfunduar me përjashtimin e tij më 9 shtator 2021. Pas krizës së provokuar nga kjo ndarje, Sali Berisha tentoi të ndryshojë identitet duke krijuar një debat rreth bashkimit. Sapo debati filloi, gjua e urrejtjes dhe identiteti politik i Berishës dominoi debatin, duke u kujtuar kundërshtarëve se çfarë i priste nëse nuk pranonin bashkimin me Berishën. Kjo nxiti dhe më shumë reagime nga pala tjetër, të cilët kanë vendosur që bashkimin ta bëjnë pa Berishën, duke mos lëvizur nga pozicioni i tyre kundrejt tij. Mjaftoi kaq që sot Sali Berisha të shfaqej në identitet. Ai tha sot se nuk kërkojmë as paqe dhe as bashkim me Lulzimbashën, por rikthim te kuvendi i 11 dhjetorit, ku ai ka shkarkuar Lulzimbashën nga kryetari i PD-s dhe gjithantarët e kryesisë që nuk ju bindën atij. Tani është edhe më e thjeshtë, ai ka partinë e tij të pastër nga ata që e kanë përjashtuar dhe PD ka partinë e saj të pastër nga ata që kanë përjashtuar. Nuk ka më debat politik për këtë çështje, është thjesht debat juridik. Sali Berisha është i pasigurt nga bashkimi me PD-n pasi i rrezikon ambicien për të qenë në krye të saj. Ai pranon më mirë të rri jashtë me të vetët sesa të rrezikoj brenda PD-s paqen kryetar. Në fund të fundit ajo parti nuk i duhet për të fituar, por për të mbrojtur. Ndaj nuk ka rëndësi sa e madhe është, por sa e gatshme të vdes bashkë me të. Dhe për të ndier kryetar është rikthyer tek një miting i 11 dhjetorit ku është ndier fitimtar pasi ka lexuar një listë me dënime për armiqtë e vet. Përjashtimi i armiqve është e vetmja gjë që i shijon pas 30 vitesh në politik. Lëreni të kënaqet se në këtë pikë është i sinqert. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.